Mirë mëngjes të gjithëve. Ju uroj një ditë sa më të mbarë të mbushur me plot energji edhe sot. Sigurisht që jemi nga mesi I javës së sotme, prandaj besoj që të gjithë do të kemi zgjedhur ato aktivitetet në të cilat I kemi lënë në fundjavë për të kaluar kohë me miqtë apo me familjarët tanë. Por deri atëherë kemi kohë për të bërë kështu rutinat tona të mëngjesit duke ndarë lajme nga rubrika të ndryshme. Pa humbur kohë të fillojmë nga rubrika e shëndetit, rubrika e cilas njëherë nuk mungon pjesë të mëngjeseve tona. Sot kam zgjedhur një lajm shumë interesant për sa I përket presionit të gjakut dhe si ju të ulni atë. Shpesh kemi folur apo dhe kemi dëgjuar midis bisedave tona të përditshme se si të bëjmë pak, le të themi ushtrime fizike apo aktivitete të ndryshme fizike në mënyrë të tillë që aktiviteti jonë I gjakut të jetë I ulur apo dhe të jetë në ekuilibër të dukur. Por ekzistojnë edhe disa ushtrime në të cilat le të themi me magji mund ta zhdukin pak atë apo ta zvogëlojnë këtë të fundit. Le të ndjekim insertin në vazhdim. Presioni I lartë I gjakut shpesh mund të parandalohet ose reduktohet me ushtrime të rregullta. Por cili është ushtrimi më I mirë? Doktorët thonë se stërvitjet e shkurtra duke përfshirë një ngjitje 2 minutësh mund të përmirësojë presionin e gjakut, por sa është koha minimale? Ne u themi njerëzve që të përpiqen ta bëjnë këtë për të paktën 10 minuta, thot Michael, një nga doktorët. Dhe kur bëhet fjalë për llojin më të mirë të ushtrimeve, ai rekomandon ngjitjen e shkallëve. Mjafton një sasi e vogël ushtrimesh 2 minuta në ditë për të ulur presionin e gjakut. Që dëgjuam edhe nga inserti mjafton që të bëni disa herë apo dy herë në ditë këtë lloj ushtrimi në mënyrë të tillë që presioni juaj I gjakut të jetë në norma sa më minimale të mundshme dhe ju të keni ekuilibrin tuaj shëndetësor në mënyrën perfekte. Për të kaluar kështu tek rubrika Showbizit, një rubrikë e cila ka shumë lajme interesante dhe ndodhi tepër le të themi të bukura në të cilat ndodhin vetëm në këtë rubrikë. Sot do flasim për Michael Jackson dhe Elton John, në të cilën ky I fundit u ka shprehur disa opinione rreth këngëtarit Michael Jackson. Le të ndjekim insertin në vazhdim. Elton John ka deklaruar se legjenda e muzikës Michael Jackson ishte I sëmur psiqik dhe një njeri të cilin nuk do të doje ta kishte rrotull. Në autobiografinë e tij të re të titulluar Me, ylli britanik I popit kujtoi momentet e rëndësishme apo momentet kur është njohur me Michaelin në moshën 13 vjeçare. Si fëmijë ishte I adhurueshëm, thuhet në libër, por gjithashtu ndryshoi në vitet e vazhdim. Jackson ishte të distancohej nga bota që e rrethonte. Një zot e di se çfarë kalonte në mendje kur merrte ato ilaçe. Po sa herë kam takuar në vitet e fundit, thoshte me vete, I shkreti I ka ikur mendja fare, shkruan të tjera Elton në libër. Vetë këngëtari ka hapitur me këtë deklaratë, por nga mediat e ndryshme apo edhe nga kuriozitetet në të cilat ka ndodhur vetëm pas vdekjes së Michael Jackson, thuhet që ai ka pasur me të vërtetë këtë lloj simptomash, por se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, ne nuk e dim ende. Për të kaluar tek rubrika e teknologjisë, një lajm shumë I bukur na vjen edhe nga kjo e fundit ku bëhet fjalë pikërisht për WhatsApp-in tuaj dhe update-et në të cilat ai ka bërë kohët e fundit. Shpesh ju ka rastisur të keni një kontakt të cilën ju nuk dëshironi ti kontaktoni apo dhe të komunikoni me të. WhatsApp ka sjellë një përgjigjësim të ri, por cili është ai? Le të ndjekim materialin në vazhdim. WhatsApp ka menduar edhe për ty. Tashmë ju mund të bëni mute në mënyrë të përhershme një nga kontaktet tuaja përmes shërbimit arshiv. Pas update-it të fundit të aplikacionit, nëse një kontakt është për arshiv, atëherë ju nuk do të merrni më njoftime nga ai, qoftë për mesazhet apo telefonatat. Ndiqni këto hapa për të mësuar se si të veproni në këto raste. Updatoni WhatsApp-in tuaj. Pasi të keni bërë update atë, hapni aplikacionin. Zgjidhni personin ose personat që po ju vizitin. Në Android klikoni në shigjetën poshtë në pjesën e sipërme të ekranit. Ndërsa në iOS mund të bëni një swipe majtas. Nëse ju dëshironi të aksesoni bisedën tuaj me këto persona, duhet të klikoni në seksionin arshiv. Shërbimi Arshiv Chats është I aktivizuar shfaqje gjithmonë në krye të listës të bisedave të WhatsApp.
Nëse ju dëshironi që t'i bëni ata kontaktet të përhershëm, atëherë mjafton të hapni aplikacionin, të shkoni në seksion arshiv, të përzini kontaktin që dëshironi ta ishte nga lista dhe të shtypni shigjetin e drejtuar lart. Shumë e bindur që mes njëksve tanë të kemi dhe nga ata të cilat do të jetë të gëzuar për këtë fakt të fundit, sepse shpesh në ndodhë që një numër i panjohur apo edhe dikush në të cilën ne nuk dëshirojmë të bisedojmë me të na vizitë shpeshherë duke na marrë kështu kohën apo edhe gjithçka tonën. Kemi ardhur edhe tek tema e ditës së sot me një temë e cila është mjaft interesante për sa i përket mëngjeseve të gjithëve ne. Cili është ushqimi i duhur për të filluar ditën tonë mbarë dhe për të forcuar imunitetin tonë? Le të ndjekim një sërti në vazhdim. Në mënyrë që të bëjmë çmos për të qëndruar të shëndetshëm ndërkohë që moti fillon të ndryshojë, çelësi është të mbani sistemin tuaj imunitar sa më të fortë. Tani është zyrtarisht sezoni i vjeshtës që vjen me ajrin e freskët dhe sezonin e gripit, për të mos mërmendur ekotuet dhe variantet e COVID-19 që po vazhdojnë të shfaqen edhe mira raste të reja që diagnostikohen çdo ditë. Në mënyrë që të bëjmë çmos për të qëndruar të shëndetshëm ndërkohë që moti fillon të ndryshojë, çelësi është të mbani sistemin tuaj imunitar sa më të fortë. Kjo është arsyeja pse shkencëtarët kanë dalë në disa përfundime, cili është ushqimi i duhur për të filluar ditën dhe forcon imunitetin, edhe pse ngrënia e një ushqimi të caktuar nuk të ndikojë domosdoshmërisht drejt për së drejti në sistemin tuaj imunitar, ka disa ushqime të pasura me lëndë ushqyese që mund të ndihmojnë për të mbrojtur kundër sëmundjeve dhe infeksioneve. Sipas dietologëve, konsumi i avokados në mëngjes mund të ndihmojë në rritjen e imunitetit tuaj. Avokadot ofrojnë një kombinim perfekt antioksidantësh që luftojnë inflamacionin. Gjithashtu ato përmbajnë vitamin C dhe vitamin B, të cilat luajnë një rol në funksionimin normal të sistemit imunitar. Këto janë edhe vitamina dhe lëndët ushqyese që trupi ynë ka nevojë për të luftuar gripin dhe të vazhdojë të na mbrojë nga COVID-19 dhe variantet e tij. Sikur të mos mjaftonte kjo, dietologët theksojnë se avokadot janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i yndyrave të pangopura që rrisin përfitjen e vitaminës D. Kjo vitamin forcon imunitetin dhe mbështet shëndetin e zemrës, trurit dhe funksionimin e shëndetit të metabolizmit. Pra, jo vetëm që avokadot i japin sistemit tuaj imunitar forcën e nevojshme, por përfitimet arrin edhe në organet kryesore. Për shkak se ky frut i gjelbër është kaq i gjithanshëm, ai mund të shtohet dhe të shijohet në recetat e panumërta. Që vam edhe nga iserti, unë ju këshilloj që të ndiqni këto këshilla apo dhe ta bëni avokadën si një frut edhe një ushqim tepër të rëndësishëm në vaktet tuaja ushqimore. Nuk e di se sa për ndjekësve tanë janë të afirmuar me këtë lajm apo dhe me këtë kuriozitet, nëse mund ta quajmë kështu, dhe ju të keni të gjitha këto libra të cilët në fund të ditës ju duhet. Mos harroni, nëse ju ushqeni shëndetshëm, atëherë dita juaj do të jetë me plot aktivitetet dhe do të jeni gjatë gjithë kohës me energji shumë. Në fakt duhet të ndija edhe mendimin tuaj për sa i përket kësaj të fundit, se si ju e nisni mëngjesin, a e nisni me një gotë kafe apo dhe me fruta të ndryshme. Ju ftoj që t'i ndani këto mendime në rrjetet tona sociale, Facebook dhe Instagram. Gjithashtu ju ftoj të na bëni subscribe në kanalin tonë të YouTube-it Egnatia News. Kemi ardhur në fund të emisionit të ditës së sotme, duke uruar një ditë sa më të mbarë, të mbushur me plot pozitivitet. Bashkë mirëmbajtje.